shënimeve, dua të nënvizoj se kemi hyrë tani më në një fazë të re komunikimi më drejt për drejt dhe natyrisht në të gjithë territorin ku do të angazhohemi me një cikël takimesh me komunitetet në të gjitha qarqet për të folur për këtë moment të rëndësishëm të vendit, për punët që kanë nisur në këtë mandat 4, për punët që do të nisin shpejti dhe natyrisht për të dëgjuar njerëzit edhe në funksion të organizimit që si gjithmonë ne e nisim me kohë për atë që do të jetë fitoria e ardhshme shembullore e Partisë Socialiste vitin e ardhshëm në zgjedhjet vendore. Në këto takime do të flasim për punët e Shqipërisë, do të flasim për çka po ndërtojmë, do të flasim për çka shohim si pengesa për të kapërcyer, do të flasim për gjithçka njerëzit do duan të ndajnë me ne apo duan të dëgjojnë nga ne dhe patjetër do të ndajmë me njerëzit ato që janë sfida tërësisht të përbashkëta ku natyrisht përgjegjësia kryesore i takon dhe s'ka se si tjetër qeverisë.